Mas vendimit të marrë nga Komiteti Ndërministror për menaxhimin e situatës emergjente, përlecimin e masave dhe ndarjen e disa zonave të gjelbra, siç është zona Librazht, Prrenjas, Pogradec, ku do të ketë një sër masash lehtësuese për qytetarët dhe për drejtuesit e automjeteve, sot së bashku me drejtuesit vendor të policisë së Elbasan, jemi duke inspektuar masat dhe veprimet konkrete të policisë, të cilat do të ndërmerren duke filluar nga dita e hënë 5 të mëngjesit dhe në vazhdim. Siç e shikoni këtu është ndërtuar një pikë kontrolli me detyrë kontrollin e të gjithë mjeteve dhe qytetarëve, të cilët do të qarkullojnë në këtë zonë dhe si detyrë kryesore do të kenë ndalimin e çdo qytetari të zonës së gjelbër për të ardhur në drejtim të Elbasanit dhe anasjelltas ndalimin e çdo qytetari dhe mjeti nga zona e Elbasanit në drejtim të Librazhdit. E theksoj edhe një herë që kjo zonë e gjelbër është zonë për banorët e kësaj krahine, ku, si që theksua edhe dje, do të jenë disa lehtësira, përsa i përket moshës së tretë, e cila do të lëvizit deri në orën 8 e gjysëm pa autorizim, dhe mbas orës 9 e gjysëm, qytetarët e tjerë, deri në orën 17:30, që edhe këta, por edhe drejtuesit e mjeteve, do të lëvizin pa autorizim. Kjo do të thotë që këta do të kenë një përparësi përsa i përket kohës dhe vendeve ku do të dalin, por nuk do të thotë që duhet të shkelin dhe mos të respektojnë të gjitha detyrimet përsa i përket distancimit social apo përsa i përket pjesës lokaleve dhe gjitha ambientet e tjera të cilat nuk janë të lejuara. Qyteti i Pogradecit është qyteti i cili është përfshirë në zonën e gjelbër, ku të gjithë qytetarët në vazhdim, duke filluar nga dita e hënë prej orës 5 të mëngjesit, do të kenë një lishmëri më të madhe për sa i përket lëvizjeve dhe gjithçkaje e përfshirë dhe parashikuar në bazë të masave të marra për situatën e krijuar nga Covidi. Mosha e tretë do të jetë e lirë për të lëvizur në mëngjes çdo ditë deri në orën 8:30 dhe pjesa tjetër e qytetarëve nga ora 9:30 deri në orën 17:30, jo më shumë se 2 qytetarë së bashku dhe duke mos frekuentuar parqet, duke mos frekuentuar ambientet apo vendet publike dhe duke marrë të gjitha masat e nevojshme për të minimizuar dhe ruajtur këtë zonë, pra Pogradecin dhe gjithë zonën tjetër të paprekur nga koronavirus. Për këtë, unë gjej rastin të bëj thirrje gjithë qytetarëve të Pogradecit, por jo vetëm, edhe qytetarëve të tjerë të cilët janë të përfshirë në zonat e gjelbra, të jenë pjesë bashkëpunuese për sa i përket respektimit të gjitha detyrimeve, për sa i përket respektimit të normave, për sa i përket sjelljeve, për faktin sepse duke respektuar këto norma, bëhen pengesë për të shpëndar virusin dhe njëkohësisht rritin elementet e sigurisë, të cilët tashmë janë jashtëzakonisht të nevojshëm për të konsoliduar këtë situatë të qetë që ndodhet në këtë brez të gjelbër.